dogun e tjetër flameve? Në një fshat largët të Turqisë, të quajtur Seyburç, do zoti nuk gaboj me këtë emër. Arkeologët e Universitetit të Stambollit kanë thënë që kanë gjetur atë që mund të jetë përralla më e vjetër në botë dhe që i përket një periudhe 10.000 vjeçare më përpara. Në fakt në muret e një shpelle janë gjetur të gdhëndura disa figura që të marra së bashku rrëfejnë historinë e dy burrave që sulmojnë nga kafshë tegra dhe mbrohen prej tyre. Kjo i bën studiuesit të mendojnë që është një përrallë e treguar, edhe thonë që është periudha më e rëndësishme pasi gjatë saj sjellja njerëzore ndryshoi nga të qenit gjuetar në grup dhe gjithmonë në lëvizje në fermer që vendoseshin në një vend të caktuar për një kohë të gjatë. Turqia është vend me histori pa diskutim, pa diskutim, po që janë ndonjëherë, po që janë ustavar, domethënë të shesin këtë sa me këtë sapunin thonë është lart kjo patra, nuk e di çaj. Po nisi bravo qoftë, bravo qoftë. Të vendosh Antalya nga asgjë. Pa. U bë Antalya. Nga asgjë. Ishte thjesht një asgjë. Ja, çfarë ka bërë një mësuese në Izmir, meqense jemi tek Turqia, duke qenë që nxënësit nuk po e vinin në shkollë, pra nxënësit fëmijët e veqër në klasën e parë ose të dytë, ata kanë filluar të vinë tani edhe fundjavave, sepse ajo ka marrë edhe 12 kotele, masa të vogla, që i mban në klasën nor mësimore. Çfarë thua? Po, bravo. Dhe fëmijët i duan shumë kotelet macët, kështu që kanë bërë një lidhje me këtë gjë. Kjo është e mrekullueshme, domethënë. Një tërheqje vëmendje për gjithë mësuesit që ankohen që nxënësit e kanë mendjen e celularit. Urdhëro. Urdhëro çka bën zysha? Zysha nga Izmiri. Në fakt duhet edhe një njerëz që është shumë i apasionuar pas macave, si rasti i zyshës, sepse ajo ishte edhe nga këto gratë lagjeve që i ushqejnë macet në lagje. Megjithatë, gjithë që ka bërë për të rrequr vëmendjen e nxënësve në mësim. Urdhëro. Më mirë se me Samsungun, merret me mate. Mate të bëjnë gjë. Fantastike. Bravo Zysha. Ndërkohë takimi më i veçantë i djeshëm nuk kanë qenë kështu samitesh edhe njerëzish, por ka qenë takimi një qeni robot me një qen husky të vërtet. Ndërkohë që husky e shef robotin dhe i lep për t'i thënë më qëndro larg sepse mendon që është diçka që mund ta trëmb. Me kë po merresh vesh, pa mirë ke ti. Është i programuar në fakt, spot quhet, edhe është i programuar që të lëvizë si qem, të bëjë lëvizje të një qeni. Wow, kjo që e preve e parë, Deri në fund të dekadës, njerëzit do jetojnë edhe në hën, nga programi pretendimi i Howard Hu, pasi pësoj lëshimin e sukseshëm këtë javë të raketës Artemis, pas disa përpjekjeve të dështuara, ka thënë që tani do të jetojmë edhe në hën. Sigurisht që në këtë dekadë do kemi njerëz që do jetojnë atje për një kohë shumë të gjatë, do dërgojmë njerëz në sipërfaqe, ata do të jenë madje kadër në një listë me ushqime që mund të hanë në hën. Për shembull, kafja ishte pjesë e kësaj liste. Po. Mund të ti mbijetoj, domethënë atmosferës. Ne mund ta bëjmë programin në hën për shembull. Pse jo? Më shkruan, po kam hënë. Asgjë nuk është e pamundur. Jo, çfarë kam? Sa e gjatë dy ditë kënga? Po, që programojmë kohën. Po. Këtë është një problem. Ndërkohë meteoriti i zbuluar në Somali në 2020 përmban dy minerale të panjohur më parë, thonë shkencëtarët që merren me këtë pjesë. Ai është 15 tonë dhe udhëzuan në Afrikën Lindore, është i nënti më i madh që ekziston dhe ka një gjerësi prej 2 metrash. Quhet në fakt se një shkëmbim me jashtë toksorët që është bërë. Edhe një mostër prej 70 gramshë meteoritit përbërja të cilit është kryesisht hekur, u dërgua në koleksionin e meteorëve në Universitetin e Albertës në Kanada për klasifikim. Si një gjë e veçantë. Toka është goditur nga një shpërthim i pazakont i energjisë, thonë shkencëtarët, dhe në fund të vitit të kaluar, ata vore një shpërthim energjie që vinte drejt tokës, i njohur si shpërthimi i rrezeve gamma, që ndodh me bashkimin e dy materjeve. Dhe pikërisht kjo energji e përhapur në tokë ka bërë që studiuesit merren me një punë tjetër. Mos është kjo arsye për ngrënien globale apo jo? Edhe mundot. Edhe mundot. Po na shikojnë në këtë aspekt. Megjithëse ti the 10. Ngrënia globale ka disa vite, po kjo ndodh her pas here. Ndërkohë që të dëgjojnë të gjithë dhe të mbajnë vesh, një miliarder ka dërguar me pushime në Disneyworld stafin e tij prej 10.000 personash bashkë me familjet e tyre. Ken Griffin e ka shpërblyer punonjësit e tij kështu në fund të asaj që ai ka cilësuar një vit epik edhe shumë të suksesshëm, por dihet që ka një pasuri prej 31.7 miliardë dollarësh dhe kjo nuk është se i bën përshtypje. Keni sapo e ka marrë postën? Por e bëri këtë të mirë, edhe në fakt renditet në vendin e 40 të njerëzve më të pasur sipas. Megjithatë, ti nuk po e tjetrën, nga mendjet që vazhdon. Jo sa punonjës kishte 3.
Jo, jo, kishte 10,000 personash bashkë me familjet. Unë e thash që në fillim. Sa bën 40,000? Po varet. Qeni t'ja kanë dhënë pikërisht për këtë arsye postin, sepse premtoi që do bënte të tilla gjëra dhe sapo e ka marrë, ka 1-2 javë që u rikthye në post. Atëherë vajza më preket në lajm. Po pra, prandaj lash për në fund që të vinte këtë shijen. Sot është thonë është. Është thonë është që do i shëjtë parë për lodrave. Ok, faleminderit. Ka në rikon e dje.